duke shkaktuar viktima të këtë tjerët, po shndrua dhe vetë në viktim, pa realizuar ëndrrën e shtrirjes në këto territore. Humbi miqt në botë, kurse fitoi sanksionet që kanë sjellë buzëvarrit popullin dhe ekonominë e Serbisë. Në anën tjetër, me gjithë terrorin e përditshëm që po ushtren mbi shqiptarët, me formacione shumë të mëdha policore ushtarake, Serbia as pas 5 vjetësh të okupimit të Kosovës nuk arriti ta nënshtrohej, kurse shtetin e ndruar të Miloševićit sot e kësaj dite nuk e njohin as shqiptarët e Kosovës dhe as komunitetin ndërkombëtar. Tash për tash Serbia është vetëm një skelet shteti që kutërbën mes jetë dhe si i tillë vazhdon të jetë faktori destabilizues dhe luftënxitës në Ballkan. Kosova ndërkaq gjithnjë më shumë po bëhet subjekti pa kontestueshëm ndërkombëtar me një bazë të shëndosh për organizimin e jetës institucionale dhe me një imazh të pluralizmit demokratik. Pra, edhe pas 5 vjetësh të rënimit të subjektivitetit të Kosovës dhe të institucionalizimit të dhunës shtetërore serbe, shqiptarët janë plotësisht jashtë Serbisë dhe gjithnjë më të vendosur për realizimin e të drejtës së tyre të natyrshme për pavarësi. Serbia kështu po udhton në të kaluarën, kurse Kosova është nisur drejt ardhmërisë. Tare që kërkojnë misione të tilla përderisa Federata Serbo-Malezeze t'i pranohen kushtet e dhëna lidhur me këtë qëllim. Duke cilësuar praninë e këtyre misioneve në Kosovë, përfshi këtu edhe përfaqësuesit e UNESCO-s, si të njëjtë me atë të misionit përhershëm të KSB-s, i cili pas dëbimit të tij nga